cila është vërteta rreth martesës së saj në shtator. Për çfarë flitet në projektin e saj Bishat dhe shumë detajet e tjera rreth muzikës dhe jetës saj personale vjen sonte në privé këngëtarja nga Mama Shqipëri Rovena Stefa. Është gojja aktive në muzikë, e performancët e Rovena Stefës në koncerte e evente familjare janë pothuajse të përjavshme. Mirë po pavarësisht aktivitetit është shumë duke kënduar, atë e shohim rrallë për mall në intervista. Kjo është një lëvizje menduar e artistës. Unë nga natyra jam një vajzë që dua të punoj shumë dhe pastaj të kem për çfarë të flas në intervista, ti duhet vish dhe duhet tregosh për punët e tua, për se nga që për jetën personale nuk kam shumë dëshirë ta shfaq atë në ekran apo në media. Më pëlqen gjithmonë të flas për gjërat, për projektet e mia, për atë që më njohin njerëzit si artiste. Edhe besoj që edhe atyre u intereson pasaj kur e shohin diçka të re prej meje, edhe o, she Rovena, qa pas ka bo, qa pas ka thonë. Kështu. E tani kur ka çfarë të thotë, pyetjet nuk mungojnë. Nisim nga më e fundit që u përmend në shtyp dhe është fjala për projektin Bishat. U mendua se do të jetë këngë e re me videoklip, por po del që nuk është kështu. Projekti Bishat nisi si shumë rastësi, nuk ka qenë fare në plan, domethënë diçka e si projektet e tjera që ne i mendojmë aty muzikore, po duke u stërvitur mua më pëlqen të merrem me fitness, e viteve të fundit shkoj shpesh, dhe një nga trajneret e mia personale, Olta Pils, ajo është një kampione bodybuilder, shumë e famshme në Shqipëri, edhe për tej, madje edhe në Londër shkoj dhe mori një çmim tani, ku e di unë për trupin, format, edhe duke u stërvitur aty bashkë, në shkoj një ide, thash, jam që jam, sepse së bëj diçka të re, di, dhe ajo është një femër, kur e shikam që thu bish, apo di, në Shqipëri është shumë shprejë simpatike kjo, o, oh, bish, qa bon, bish, si e mirë. Edhe kështu lindi ideja, i bëm disa foto, filluam duke u stërvit bashkë, edhe shpresoj që shumë shpejt do tjetë, kjo projekt i ri do tjetë në kanalin tim në YouTube, edhe në rritet sociale, dhe njerëzit do kënë diçka interesante ndryshe, të shohin prej Rovenës, jo më Rovena që këndon, po Rovena që bëm diçka tjetër, në diçka action, akcion. Por me qenë se Bishat nuk është projekt muzikor, këngë do të kemi nga Rovena, e më shumë të sa një, e me styre edhe bashkëpunime. Po tashi jam duke u përgatitur realisht, sepse fund viti, normalisht me ato xhirimet e vitit të ri, me punët, me angazhimet e shumta, edhe unë po mendosha e kam bledhur tani material, disa këngë të mira që i kemi punuar në studio, edhe tani do të filloj momenti që do të përgatitën edhe videot, shpresoj koronavirusi mos na trëmbi shumë, se tani normal që i blokon disa nga planet tona, jo tonat, blokon shtetet, jo më planet tona, por edhe mendoj që do të jetë mirë, deri para vere, dhe më thënë do të jenë edhe videot në treg, videot muzikore. Gjatë karierës së saj, Rovena Steva ka publikuar shumë këngë të cilat rëmbyen vëmendjen e publikut e vazhdojnë të dëgjohen edhe sot. E në kohën kur remake janë në trend, artistja po e mendojnë një gjë të tillë. Ndjek kur kam qenë një koncert, që ishte 8 mars i festum, dhe i shohu që gjitha këngët akoma mi këndojnë një zëri, këngë që janë edhe 15 vjeçare të vjetra, po mendova diçka ta sill për brezin e ri fare, për si thosh moshat prej 5 vjeç deri 10, se ato nuk e kanë dëgjuar, kurse brezdi për shumë 10, 15 vjeç e lart i kanë dëgjuar këngët e mia, po ata të ri fare, dhe kur i pas disa fëmijë aty që i pëlqenin shumë të njëjtat këngë, thash pse të mos ti sjell përsëri, edhe risia është, më thonë, me ndonjë bashkëpunim, diçka, sepse më pëlqejnë edhe të rinjtë si këndojnë, do më thonë, me format e tyre të reja, rap apo hip hop, apo pse jo, ta shohim, do më thonë, se ku lidhet, se duhet me pa mirë, se ato këngët e mija, vërtet që kanë lënë gjurmë, duhet me bo diçka që tjetë kejtë, ma kejtë se ajo që ka qenë, adin, duhet me bo ma mirë, ose tjetë në ato masat faktën. Por këtë këngë kanë pasur tema të guximshme për atë kohë, të papërmendura më herë, si dasma apo burr të martuar u dashurova. Ky guxim i Rovenës ka bërë që shpesh herë edhe të paragjykohet. Artan, unë jam shumë e fortë. Do të thënë, sigurisht tani nuk të vjen mirë kur dëgjon diçka të keqe ose lexon ose.
po unë jam e fort dhe mundohem gjithmonë të edhe ti lexoj komentet, se dikush nuk i lexon. Unë në përgjithësi mundohem të lexoj gjërat që janë për mua, po dhe për të tjerë. Unë jam njeri social edhe më pëlqen të di çfarë ndodh, domethënë si reagon shoqëria jonë ndaj çdo fenomeni. Edhe e kuptoj kur janë nga inati, e kuptoj kur janë nga kritika, nga pozitiviteti apo nga dasha keqësia. Unë i kuptoj edhe ato gjëra që për momentin kështu janë të shara nga inati për shkak. Mundohem të arsyetoj edhe, them që po, është e vërtet që me ne do merren, a kupton, edhe mundohem me kalu kështu. Me qenë se përmendëm dasmën, Stefa këtë ditë u përfolë që do të martohet në shtator, nisur nga një deklaratë që kishte bërë. E vërteta qëndron kështu. I ka gjenë një intervjist shumë spontane dhe pytja e gazetarës ishte Rovena, po hëm, po mirë, ke martu shumë njerës, po ti vetë kur do martohesh. Dhe unë i thash, po dhe sikur unë të martohem këtë verë, dhe sikur, do vëdhen ishte përgjigja, unë nuk kam kur të martohem, sepse i kam datat ato të verës që do martoj tjerët, e tash i mundem me u martu vetëm në shtator. Pas taj, ta, ose në dhjetor, i tash jo se dhjetor jam në Amerikë, kështu që ngel pa martu. Vëdhen kjo ishte si një, ishte i bisedë shumë fani, ashtu me humor, por janë shumë gallat njerëzit, e ne se e marrin direkt do martohet në shtator. Tani, ato janë edhe tituj bombastik, po e di una për meron sy, po që nuk kam një plan shumë konkret, se po të kisha, nuk do t'a bëja humor në emision njerë, se së mëndë që me bësha ka me gjëra serioze për shumë. Mi për një dasëm nuk mund të bëhet pa dhëndën, e për të gjitha ta që synojnë të jenë e kratë të Stefës, ka një lajmë të mirë, se të Rovena vazhdon të jetë beqare. Për momentin, diçka të re në drejtim, vjen keq me thonë, jo, nuk e di si është me qenë me burë, me pas burë me u që çdo mëngjes me to, me shku bashkë, nuk e di këto, se kam provu. Kështu që mund të ishte mirë, nuk e di, ha? Ata që kam provu thonë janë të knashur, më duket.